në marrëveshje të bashkëpunimit me Raiffeisen Bank për krijimin e këmbë të lojë. Kundër organizimit të ligjeve publikave, pse nuk ka fronte territoriale. Si ka interes? Sa ndaj fjali duhet përpara kësaj për procedurë dhe kështu. Por ka dhënë diskutimin që ka dhe program. Tjetër, çdo parti e bën popull. Ka janë element që ne do të kishim diskutuar gjatë gjithë pjesës së ligjeve dhe është shumë i rëndësishëm mendimi i këshilltarit. Në ku përfaqësojnë zonën jo vetëm të qytetit të rritur, por edhe të gjithë doke, zakone, dhe nuk mund të bëhet një bashkim mekanik në Shqipërinë. Ndaj, unë do të kërkoja që të kemi një moment të reflektimi. Këtu nuk është e thallë kryetar. Përcaktimin e kalendarit të konsultimit. Në fakt ne jemi këshilltar dhe prandaj po marrim këtë hap për të zyrtarizuar agjendën. Të nderuar anëtar të Qendrës Bashkiake CD. Sigurisht unë jam këtu në pozicionin e deputetit, por arsyeja është jashtëzakonisht madhore. Sigurisht ju keni në rendin e ditës në sër pikesh, por sot po flasim për një gjë ekzistenciale. Do të ekzistojë bashkia Cerrik apo nuk do të ekzistojë bashkia Cerrik. Dhe nuk mund të qëndrojë në fund të gjithë pikave të rendit ditës çështja ekzistenciale e bashkisë. Ju keni shumë projekte të cilët i keni zhvilluar gjatë gjithë kohës së qeverisjes së kësaj bashkie. Keni plane strategjike, keni planin afatmesëm buxhetor, keni projekte nga më të ndryshme, të cilat duhet të çohen përpara. Shkrirja e bashkisë do të thotë që këto projekte të ngjelin mes. Shkrirja e bashkisë do të thotë që aveniri, ashtu si thonë dhe këshilltarët e tjatë, e shumë qytetarëve të vihet në pikpyetje dhe të ekzistojë mundësia e shpopullimit akoma më tepër të bashkimit dhe të njësive administrative të cilat ndodhen në periferi. I nderuar kryetar, juve i ka ardhur një shkresë dhe ju referuat kësaj shkrese në datën 31 korrik të këtij viti. Dhe në këtë shkresë që ka ardhur nga Kuvendi i Shqipërisë, i firmosur nga bashkëkryetari i kësaj reforme zoti Mazniku, kanë lënë 3 detyra. Të shprehet sfari kryetari i bashkisë dhe jo mos shprehet kryetari i bashkisë. Kryetari i bashkisë ka detyrim të shprehet. Dhe thotë kjo shkresë. Dhe ju këtë shkresë do t'ja kishit bë dhe t'ja kishit dhënë ndjenjë të gjithë këshilltarët. E dyta, thotë që anëtarët e Këshillit Bashkiak dhe Këshilli Bashkiak duhet shprehet. Nuk përcakton radhën, ashtu siç po orientonin në mbledhje, që duhet bëjmë një herë dëgjesat dhe pastaj neve të vendosim funksion dëgjesat. Opinionin e Këshillit Bashkiak duhet ta shprehë gjithë secili, sepse këto këshilltarë të nderuar janë përfaqësues të qytetarëve të bashkisë Cerrik. Janë parlamenti i këtij qyteti dhe duhet të shprehin opinionin e tyre në emër të atyre qytetarëve. Dhe kjo nuk përcakton kohë, as radhë. Dhe për këtë kryetari kërkoj që ta vendosni në rrugën e duhur pikërisht këtë element të cilët shprehet. Pa diskutime ka dhënë dhe pikën e tretë, ju referua dhe kryetari i bashkisë, për cilët duhet të ketë edhe dëgjesa publike, por nuk përcakton rend, që duhet të jenë pika e tretë para pikës së parë. Duhet shprehet. Opinioni duhet të shprehet. Dhe këtu po flasim për çështje ekzistenciale, siç e thash. Të nderuar këshilltar, është momenti që duhet të dilni përtej sfondit politik, përtej urdhrave politike. Këtu po vihet në pikpyetje demokracia lokale, që është elementi thelbësor i ekzistencës dhe funksionimit të pushtetit lokal. Po vihet në pikpyetje parimi i subsidiaritetit, që është element dhe pilastër mbi cilët funksionon pushteti lokal. Dhe nisur nga kjo, nuk mundet që të përqendrohet pushteti, përkundrazi koncepti është të decentralizohet, të shkohet akoma më afër qytetarit në shërbime. Dhe prandaj këtë koncept ka dhe pushteti lokal që ofron shërbime si shtet,
qytetarit sa më afër dhe jo t'ja largosh shërbime. Ndaj, do të kërkoja, sepse po më duket anë mbrapsht kur ky Komision i Reformës Territoriale dhe grupimi i Majt ka sjell një projekt mbi bazën e dëgjesave. Tani na kthehet edhe na thotë, "Gjo, të shprehet kryetari i bashkisë, po kryetarët e bashkive janë thërritur në komision." Mos po them edhe diskutoj. Hajde shumë ne që kemi lidhje shumë të forta me Sur do dalin, do thëmë po, se ai qytetari dhe mundim më të madh, pak mundim kemi në fshatar, po do marrë dhe mundim. Buxhetor afat mesëm vendor 2027-2029. Pike nga fondi të ardhurave të bashkisë për periudhën 31/07. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Ju si keni ardhur në radhën e mëngjesit e radhës forës për administrimin e infrastrukturës të komunikimeve elektronike. që të bëhen dëgjesat publike. Shikoj, më duke kuptuar me sa kuptoj unë, për ne, me që lini kryetari i Këshillit do tha për procedurë duhet veprojmë kështu. Ore, dakor, nuk jemi kundër kësaj. Por si puna e saj mas vjela. Kur e bën një projekt vendim, ta hus në tavolinë, të çon zarfin e zi këtu dhe do shkrihen 15 bashki e bën fakt si komision parlamentar, pak vlen për pjesën e poshtme, se kjo donte një procedurë më të hershme, nuk e kam fjalën për Këshillin, ne jemi njerëz të përfaqësues të popullit, të partive, po problemi është që nuk është se jemi kundër dëgjesave apo kësaj. Në fundit, po dosh mendimin tim, unë jam për referendum, mos hallakatemi kot. Ka mundësi parlamenti të thojë bashkitë që shkrihen, kaloni në referendum, çfarë doj ky popull, urdhëro ujtin këtu dhe vazhdon shpitatë. Nuk ka problemi aty se dakor, edhe se japim sot, do të japim nesër, do të japim pas nesër, nuk është se e kemi revoltën personale, absolutisht. Na mirë kuptoni që ne nuk kemi asgjë personale me këtë punë. Jo si këshilltar, as si opozita, si kështu. Problemi është që hajde bojë, nuk jemi kundër, po e si puna asaj që ore, unë e marrova këtë punë. I vazhdojnë poshtë në fundi. Dokumentojnë. Për që e sa, se bëjt ose njështë, për shkon 5 veta njësitë, pa ta njështë e ju. Edhe i premtoni dhe në punë edhe në dakord, po... Iniciativa. Kurse njështë dhe pjerë që punojnë që drinarë, që dërën takset, nuk përfilin. Sepse ti e bën ke kinemaja të rri. Po të rri ku do ta janë çik më të lehtë. Tash po dalë gostima. Ti e bën ke ngostim të njësia administrative. Mendoj që sa i kri qarkën e gostimit, vinë të gjitha ata çlet nuk kanë lekë, ora nuk kanë lekë, as vinë. Zgjerojnë, doni të zgjerojnë tash shumë të vonë. Ti zoti për lashu, unë da jap mendimin fund, du ta doni pari se gostimi popullit, i ke premtu gjithë komunitetit, i ke thonë Jemi mrena fatë të gjoj. Jo ta qosh ti atë e basan. Ne punojmë kështu. Jo, ne do të diskutojmë ton, edhe këshilltarët, edhe ju, shkryet me neve, që ata ishin të lirë, jo në trusni, qytetarët, po aq kemi djune, janë në trusni. Po, shifin rrjete sociale që është presion. Edhe nuk kemi dakord me ne do të përmosëm sot. Dhe kushtetët e shësës që kanë nxjerrë të proju vendim, a ka qenë mazniku në herë në atë cingarët, apo është ai ka çatu me në Gjatë konsultimeve të vinë patjetër. Të vinë konsultimet. Ora ti se sot tukë këshinë jemi përfaqësuar fokun, Pra, sot do caktojmë ca data, s'na bëjmë po vetëm të fjalë hipotekë se do të thonë diçka më ka një gjë. Kemi lindur, rritur, punojmë, kemi familjen, kemi prindrit, motrat, gjithë afër ne kemi këtu. Dakor, jemi që do të dëgjojmë mendimin e qytetarëve. Po çfarë komente kanë qytetarët në provë? Çfarë drafti kanë qytetarët përpara? Çfarë kanë vetëm një gjë, është bërë propozim, për ta kamarojnë. Po thuaj një gjë që pikërisht atë po bëj. Ti po thua pikërisht. Ne diskutojmë sot këtu, të mbyllur. Fakt kreta, do shkojmë atje pa patur argumentat pro dhe kundër. Argumentat Ku i kemi? Këtë që na kanë ardhur. Ku i kemi? Nëse ky argument është i mirë, apo është i keq, le ta vendosim Po të pa. diskutojmë pra. Ta Dhe ne kemi të interpretojmë dhe ta diskutojmë atë. Se ne kemi secili për ndeshje ka opinionin e tij dhe është drejta juaj ta.Sion duke ja japur shumë më përpara. Jo aty në mbledhje. Patjetër. Që të kenë ata mundësinë ta argumentojnë qytetarët nuk e kanë informacionin. Nuk e ka mund atë informacion për ata. Media, aksesin media më shumë gjëra. Jo, se shkret. Ajo do bë. Të miratëm të kalendar, të jemi të gjithë bashkë, se jo, dhe të këto deputetës, dhe realisorës që Vetëm të mazhorancës.
Deputet, po. Edhe duhet të ishte sot këtu ai Valdniku. Ja ta shpjegoj këtë pjesë, ku përcakton që përdhënie mendimi nga ana jote. Në relacionin e shpjegues të grupit të deputetëve majorancës, përcaktohet pika 3 thot bashkia të organizojë informimin dhe konsultimin e popullatës të territorit të saj nëpërmjet ligjësave publike, të njësisë administrative, takime banore, të instrumentave të ngjashëm përshtatshëm dhe ta përmbledh atë informacion. Kryetari i bashkisë ja paraqit mendimin e tij zyrtar dhe të komentuar mbi propozimet e bashkëngjitura nga popullata, Këshilli Bashkiak merr atë nëse jo propozimin e katës. Në vendimin që më sjell sot, është kjo që po bëjmë, pra po bëjmë radhën e punës së gjithë procesit, sepse brenda 60 ditëve neve duhet përcjellim mendimin tonë. Gjithmonë është mendim, pra patjetër që ky mendim do dalë nëpërmjet vendimit të Këshillit Bashkiak, ku përcaktojmë takimet në të 5 njësitë administrative. I keni edhe këto besoj takimet përpara. Qëllimi jonë është që të zhvillojmë takime të hapura me komunitetin, të ketë grupe interese sa më të shumta nga ky komunitet. Qëllimi ynë është që të bëjmë një grup përbashkët, 4 nga bashkia, 3 nga këshilli, për të organizuar këtë takime, që të jemi transparent edhe me njëri tjetrin në këtë tim, gjithsecili mund të marrë pjesë. Sa i përket një gjë që unë kam merak ta them, që i përket faktit të dhënies opinionit apo të mendimit. Unë personalisht, i cili vendos vetë se si do sillen në këtë proces, unë personalisht kam vendosur që mos baj krah apo mos shprehem në lidhje me opinionin tim personal, sepse jam kryetari i Bashkisë së Rriput. Në moment që kryetari i Bashkisë së Rriput jep një opinion, patjetër që shumica apo një pjesë e mirë e komunitetit do të mbajë të qëndrim. Na duhet, për mendimin tim, këtë qëndrim do të marrë edhe ju si këshilltar, por është një gjë që vendosni ju, që ne të mos hyjmë në procesi kush fiton e kush humbon. Ne duhet të hyjmë në procesi që të marrim atë mendimin e vyer, mendimin e vlefshëm të njerëzve. Në fundit, interesi jonë i përbashkët është që komuniteti të fitojë. Nuk bëhet fjalë për kryetar bashkie apo për një këshill bashkëtor, bëhet fjalë për një komunitet. Të gjë ta ngjojmë komunitetin, ju thoni keni dëgjuar, okay, shumë mirë, po ta bëjmë të dokumentuar me procedurale përkatëse, me dhënien e mendimit në çdo njësi, sepse një njësi nuk ndryshon nga një njësi tjetër, dhe këtë gjë pastaj mbledhemi këtu, duke sjell mendimin dhe ta diskutojmë dhe të vendosim lidhje të tij. Kjo fazë, ky projekt vendim, është pikërisht për të konsumuar atë pikën 3 që na ka sjell në relacion të deputetët që ka paraqitur të projektilish në kuvon. Prandaj paraqisim dhe zot. Zot Gëda. Dhe po të them, që ne jemi këshilltarë dhe nuk mund ne sot të ndikojmë në mendimet tona. Ku e dim ne? E ka dhënë verdiktin. Po jo pse ka dhënë verdiktin. Tani verdiktin sa po vrihen protesta verdikti do thotë nuk jam dakord me të. Zona direkt. Nuk ka asnjë. Nuk është verdikt ai. Mund të jetë asnjë. Na ka ardhur një informacion. Qytetar dakord që ai i atje në ku është çati më i largët i Selitës. Mollasit të vej në Elbasan do 3 bileta, zoti kryetar. I herë deri në Ngostim, i herë deri në Çarri. Po jo me duhet ishte urgjent. Po jo, se ka fatin gjë, ka fatin. Po të gjithë që të tjera i bën vetëm neve. Jo, jo asnjë këshill. Për interesa personale të dikujt, populli i Çarrikut nuk ka se torturohet. Nuk duhet ta paragjykoj. Jo e paragjykoj me të qësi mirë. Nuk e paragjykoj. Nuk ta s'ka. Tani nuk e paragjykojmë dot, ja Ne nuk kishim mendimin tonë të shill. Patjetër kemi pikë. Jo, ne kemi pikën e fundit. Tani ne do fillojmë të gjesa. Do ta diskutojmë pikë të parë. Po pikë parë, është urgjente këto. Dakor, është punë edhe juja më shumë se jona. Nëse ju jeni të gjithë për shkrirjen e Bashkisë së Rriput, mrini duhet ju tani në mos merrem me këtë punë fare, s'ka gjë të keqe valla. Shiko, por ne po japim një mendim që nuk ja vlen të shkrihet Bashkia e Cerrikut. Vije nga Kosova Beçit, vjen në Elbasan, vetë tjetër që ne këtej për 1001 arsye. Edhe aty po të hysh këto arsye të Këshillit të Evropës e ke tjerë, nuk kanë marrur ata faktorë, kjo kështu po të ato e analizojmë në një të veçantë. Po ky është mendimi jon. Nëse do të ashtu vazhdoni dhe s'ka asgjë të keqe. Nëse të gjithë këshilltarët dhe opinioni e miraton këtë, jo do miratojmë, por s'ka ne. Tani, se po bëhemi ne pengesë si kjo punë të bëhet ose shumë. Ti kemi lënë testa ti Po bën debat kryetar me ju dy tani. Po ne ju se keni ju mendimin tonë. Është që ju duhet ta dini më mirë se ne. Që olla, ne fillojmë nuk duhet shprehim mendimin e së këshilltar. Do të qenë qytetar.
Kemi një agent që vend t'i gjojë, dhe do vi dita që në do shprejnë vendimin tonë. Po jemi më nga fatët. Jemi më nga fatët. Në realite, do të po, Shino për vejnë në tjerë. po, Vejnë me kontakt për ditë. Po, e bajnë dhe me pajtërinë, bajnë në tjerë. Ne tim të në vendimin të tjerë. Kjo se duhet ku procedurë, edhe atë. është procedurë, është me gjithë do të gjithë vendimin kryetar. Po patjetër. Tani komisioni bipartizanët e lartë i cili veprojnë në mënyrë më të keqe të mundshme, më të keqe, do këta ja kanë thënë e kinema vullnetarin në Elbasana ditë që bëjë organizimi kombëtar, organizimi qarku, vdesë. Të thush tani që do bëjnë dëgjes publike në qendrën e Elbasanit për fshatarin Zavalin, dhe për atë Topojan, dhe për atë tjetrin aty në Gjeri, në Zibrak, i thashë kjo s'ka sens, dhe këtë nuk pa thënë publikës, po ja thash atyre që po diskutojnë Mazniku dhe Boqi. Pastaj kjo është farsi, thashë, dhe është kot fare. Për interesin e këtij, unë zotnia që është qytetari i Elbasanit, po diskuton për ato atje. Megjithatë ato ikën, u la për gjysmë të gjesën, doli një projekt vendim, tjerë po shprehen gjithë që a jeni pro ose kundër këtij projekt vendim. Ne do fillojmë në aparat të gjesat të tjerë, pasi gjatë keqe, le të bolës, po që kuptim kam tani. As një lloj kuptimi, as një lloj logjike. Ne si këshilltar mund të deklarohemi dhe populli ka drejtë në vetë, mos ta kundërshtojë ose ta bëjë. Siç kanë bërë gjithë sa tjerë, që se jemi ne partës të fundit për këtë punë. Domthonë janë shprehur këshilltarët. Unë po e shpreh votën time që këtu jam kundër shkritjes së Bashkisë së Cerrikut. Për 1001 arsye. Që gjithë Nuk doja të bëja debat këtë çështje për arsye se ne jemi këshilltar dhe nuk do doja që ne të ndikonin në dëgjesa publike. Të lutem. Jo më juaj patjetër që keni mendimin e juaj. Edhe na kërkohen në veçanti këshilli. Tani unë pres dhe kryetarin, po Jo kryetari kështu e ka sa herë nuk vjen, duhet të jetë punë kryet punë. kryetari po vjen, por do të jetë përgjigje. Unë kam përfund mbledhje jashtë radhe, në emër të opozitës edhe ju nuk e keni bërë. Jo, s'bërë. Tash këte e keni, jo, kjo është mbledhje e munit. Ne kështu na radhë në ftimin. Më shumë se ç'ishte kjo tjetra urgjent, ne la radhës e ishim deri nga 30, pa marrë për reformën territoriale duhet ishte një mbledhje jashtë radhe, sepse Cerriku nuk është pytur as është bën dëgjes as i gjë. Tash Çamili mos ta bëjmë debat. Jo, Çamili po kisha një ide të gjë. Me që ndërhyrën e ti, ndërhyrën edhe. Jo, unë ndërhyra po Shkrije gabim, sepse nuk shkrihet bashkia thot, por bashkia Cerrik do t'i bashkohet bashkisë së madhe të Elbasanit. Unë nuk e kuptoj këtë parlamentar si mund të flasë dhe mund, dhe them që ai nuk i koncepton do. Shkrirje është shkrirje, ku bashkia nuk do të ketë më përfaqësim, nuk do të ketë kryetar, do të ketë një përgjegjës. sa kemi kryetare edhe në Cerriku. Por nuk them këta. Nuk po diskutojmë këtu se kush do të jetë kryetar, është i maj apo është i djathtë. Këtu preken vetëm interesat e qytetarëve. Të marrim pikë së pari, që ta marrim që thjesht është harruar, që në verë apo në dimër kemi përmbytje, fatkeqësi rrethore apo rrëmjëzjane. Do të vinë tani zjarfikset nga Elbasani në fshatin, në shtëpinë më të fundit të Bashkisë së Cerrikut, që është Selika apo Topera. I duhet mbi 2 orë. Çfarë ndodh? Jo, nuk është vërtet. Në këtë fatkeqësi natyrale. Me këtë projekt nuk është vërtet. Me këtë projekt. Si a fiksa do jetë po është. Ku është? Sipas këtij projekti. Atëherë, marrim shërbimet e tjera. Lartësia. Do vi ai fermeri, nga fshati më i fundit, nga familja më e fundit, do shkojnë në Elbasan për një vjerë. Jo, asnjë në projekt nuk është pra. Çfarë është? Nuk është pra. Qyteti i Cerrikut do jetë qytet jo bashki, por njësi. Kjo është identitoriale. Sa për reformën e bibliotekës Ledis. Ka 5 deputet që janë të 5 nga qyteti dhe nuk e di fare se ku bie Topojani, ku bie shtëpia e fundit e Selikës, e Gjiralës apo aty. Ore nuk e di fare. Ti është vetë mirë në 4 vjet, grumbullohet nëpër ato lokale, bën një grupim. Kush është pro, kush është jo për të do votën, por nuk e di fare se ku bie Jemi të trendi ditës të kalendari. Për mua dhe unë jam regullës territoriale, jo individualisht.
do ta japsh Por ndihmën shprehni ndihmën për lutem. e qytetarëve. Jemi Përgjua me mesas, bëjgosë njëzë, për shkon 5 veta, jo shkon 5 veta njësitë, pa ta njëzë e ju. Edhe i premtoni dhe në punë edhe në dakord ato po. Iniciativa. Kurse njerëzit e thjeshtë që punojnë që do natë, dërën takset nuk përfirin. Finaske kjo sepse ti e bën ke kinemaja Çerri. Po Çerri ku do ta janë çik më të lehtë. Tash po të ke kostima. Ti e bën ke ngostim të njësia administrative. Mendoj që sa e kri qarkën e kostimit, vinë të gjitha ata çka nuk kanë lekë, nuk kanë lekë, as vinë. Ate tash jemi shumë të vonë. Ti zoti Fernando, unë da jap ndihmën fund. Du ta filloni pari se vështimi fund. Ti ke premtu gjithë komunitetit, ti ke thënë. Më mrena fatin të gjoj. Jo ta çosh ti atë. E basan. Ne punojmë çdo. Jo, ne do të shkojmë ndihmën ton, edhe këshilltarët, edhe ju, shkryet me neve. Në moment që ata ishin të lirë, jo në trusni. Qytetarët, po aq kemi dhune, janë në trusni. Po. Shifin rrjetet sociale çfarë? Presion. Edhe nuk kemi dakord me ne do të përmosim sot. Nuk e di që janë për Dhe konsejet e shësës që kanë nxjerrë të proju vetë tim, a ka qënë mazdiku në herë, atë në cingarët, a ku është e fërqatu me në... Gjatë konsultimeve të vinë patjetër. Të vinë konsultimet. Ore ti që sot tuk e këshime jemi përfaqësuar fokë, Pra sot po caktojmë sa data, s'na vjen të fjalë hipotetikë se do të thonë diçka më ka një gjë. Kemi lindur, rritur, punojmë, kemi familjen, kemi prindrit, motrat, gjithë. Afër ne kemi këtu. Dakor, jemi që do të ndjojmë mendimin e qytetarëve. Po çfarë komente kanë qytetarët në provë? Çfarë drafti kanë qytetarët për pak? Çfarë kanë vetëm një gjë, është bërë propozim, çfarë ta kamarojnë. Po thua një gjë që pikërisht atë po bëjmë. Ti po thua pikërisht. Ne diskutojmë sot këtu, të mbyllur. Fakt breta, të shkojmë atje pa patur argumentat pro dhe kundër. Argumentat Ku i kemi? Këtë që na kanë ardhur. Ku i kemi? Nëse ky argument është i mirë, apo është i keq, le ta vendosim. Po të diskutojmë pra. Dhe ne kemi të interpretojmë dhe të diskutojmë atë. Se ne kemi secili për nesh ka opinionin e tij dhe shëndrita juaj të Pasion duke japë shumë përpara. Jo aty në mbledhje. Patjetër. Që të kemë ata mundësinë ta ju mendoj qytetarët nuk e kanë informacionin. Nuk e ka mund. Nuk e ka mund atë informacion për ata. Media, aksesin media më shumë gjëra. Jo, se shkret. Ajo do bë. Të miratëm të kalendar, të jemi të gjithë bashkë, se jo, dhe të këto. Në lidhje me këtë, qa dhon orientimi? Ne, zoti kryetar, kemi dalë, unë të pakët, që jam antar i Këshillit i pavarur, pavarësisht se përfaqësoj një subjekt, unë kam marrë votat dhe në të majtët dhe në djatët. Edhe unë jam shumë i predispozuar dhe interesuar kam dalë në bazë atje me njerëzit. Në 20 veta të bëj qefi një është në dakord me këtë propozim që jepet në lartë, në X-in. Mos ta me emra. Këtu i me është bën një qenë, që thot njëri laf atje lartë edhe do bëllë se të banë. Për çfarë duhet pytet kolektivi? Kolektivin dalë në bazë, o shoku kryetar, o zoti kryetar që pyetën. Pore, nuk jam dakord. Edhe me të drejtën e zotit mas, nuk është për pas dakord. Për çfarë? Për interes. Ne kemi shok. Më fal, kryetar. Ne kemi shok. Unë kam shok dhe miq, Gjergjan, mjekës. Ore, për i hall vetaj na Beliku, na thana atje, të lumë ty se futet për një hall. Jo ai do vi na Selita, ose na Kosova, se dhe ata njerëzit tanë një dhe ata, pavarësisht se bashkim vete. Kjo është një padrejtësi që po mundohet t'i bëhet ti komuniteti. Unë absolutisht nuk jam me mendim. Është siç duket është marrë nga fundi dhe nga fillimi. Ne njerë duhet të diskutojmë këtu, në qoftë se ne do dalim në gjesta publike. Çfarë duhet t'u themi qytetarëve? Çfarë do rrim bashki dhe çfarë nuk do rrim bashki? Çfarë do t'u ofrojë qytetarëve dhe çfarë jo? Pastaj ngjojmë mendimin e tyre dhe pastaj japim versionin ton final. Kjo është më e rëndësishme mendoj unë për gjithë neve. Po duhet që të jemi më të informuar të gjithë, se po flitet për shërbime, për unë sa jam informuar shërbimet nuk do lëvizin nga bashkitë. Prandaj këtë